Sadaka është mirë që mos të publikohet. Sepse kur publikohet, në një farë mënyrë njeriu e kap ajo vetë kënaqësia, ajo që i themi uni i tij ose dukja që e bën që njerëzit thonë se sa bamirës është ky dhe në këtë rast kjo lloj bamirësie të prishet. Dhe kjo lloj bamirësie nuk ta jep atë mirësinë që profeti Ali sallallahu alajhi wasallam na ka treguar në këtë hadith, që do thotë që ky njeri do të jetë në hijen e arshit Allahu xhelel xhelalu, që nuk do të ketë hije tjetër përveç hijes së tij. Kush është ai person? Është ai që sadakan kur e jep e ka të fshet. Sadakan ose kur e bën bamirësinë nuk e kupton askush tjetër përveç tij dhe Allahu xhelel xhelalu. Raste tilla ka shumë. Pra, po të shohim ne ke sahabët Ebu Bekir radhiyallahu anhu bënte sadaka dhe bënte bamirësi saqë askush nuk e dinte përveç tij. Sa që të regohet që Umri radiallahu anhu i herë e ndoqë dhe kër e kuptoj që a ishte kryetar shteti, se qëfar bëmirësi e bënte, u habit. Tha o kryetar i besimtarit, tha o Ebu Bekër. Po ti je aqë angazhum me çështjet e shtetit, sa që pas ke kohë dhe ta bësh edhe këtë mirë, pra këtë bëmirësi, që do thotë se njeriu nuk do të neglizhoj për të mirat, për veprat e mira dhe në mënyrë të veçanë në bëmirësi. Pra bëmirësia kur bëhet e fshehur, është më e mirë për nefsin e njeriu, është më e pastër për shpirtin e tij, po ndërkohë dhe më e pranuar tek Zoti Xhelel Xhelaluhu. Nuk ka nevojë që në momentin kur ti e bën këtë veprim, pra e jep këtë bamirësi apo këtë sadaka, ta marrin apo ta kujtojnë që ti dëshirosh që njerëzit ta kuptojnë ose njerëzit ta dinë, a ose ka dikush Zot na fal që kur e jep atë të mirën ose bamirësinë, gjithmonë ja kujton personit. Kur jep i të mirë thot pa harrove ti që unë diet dashuj kaq lek ose unë diet dash te ty ose unë ty të bana këtë. Allahu Xhelel Xhelaluhu thot, o ju që keni besuar, la tubtilu sadakatikum bil menni wal adha. O ju që keni besuar, mos i prishni sadakate ju ja, duke ja kujtuar njërzve. Se ti kur e jep sadaka, nuk e jep për atë, po ti e ke dhanë për Allah Xhelel Xhelaluhu. Në momenti kur ti ja kujton të mirën që e ke dhanë, tu prish e mirë. Dhe momenti që tu prish, pra ti e bane këtë mirësi, dhe kur e bane këtë mirësi, ja kujtove tjetit, tu prish. Pra kjo mirësi, tek Zoti, u bat zero, pra ti nuk e mora atë shpërblimin dhe atë sevabin, jo vetëm që u bat zero, po Zotin arrujt ti u ngarkove me gjenafe. Pse, sepse ti në këtë rast e bëre që sadakaja jote, ta kujtoj njërzit që kjo e njëri i mirë, kjo e njëri edhe ti robërosh njërzit. Nuk ipet sadakaja për të robëru njërzit. Kush ka këtë qëllim, mos e bajkot, se nuk pranohet ka Allahu. A, nëse ti do t'a japësh që njërzit ta din për faleminderit, po dakord, do t'a japi Zoti këtë mundësi. Por tek Allahu ti nuk e fiton kur dhe as nuk do të arrish kur atë mirësin apo atë bamirësin tek Allahu Xhelel Xhelaluhu. Për e thot profeti Ali Sallatu Sallam me tre njërës, Allahu do të anezi zjarin. Njëri për tyre, thot me atë bamirësin. Thot o Zot, po pse më futet zjarë? Thot gjithë pasurin që pata e bëra për ty, pra e dhash bamirësi për hatër tënë. Tha Zot i gënjen, ti e bëre që njërëzit thonjë sa bamirës është filani. Dhe nga drejtësia e Zotit është që për ty tu tha që ti e bën mirë, sepse Zoti nuk i bën pa drejtësi. Nëse dikush me veprën e mirë që i bën ka për qëllim dynjan, Zoti do e japi. Kurse nëse dikush me punën e mirë që bën ka për qëllim dynjan dhe ahiretin, Allahu do e japi të dyja. Tu është i gjithë procesi. Pra në këtë rast ai kishte qëllim çfarë dynjan, edhe Allahu Xhelel Xhelaluhu në këtë rast ja dha vetëm dynjan, por nuk ja dha ahiretin. Pra ai që dha sadakan në mënyrë privat, në mënyrë të fshehtë që nuk e merr vesh askush, ai me lenë Allah do të jetë në hijen që do të vendosë Allahu atë ditë që do të ketë hije tjetër përveç hijes Zotit.